Romët duhet të largohen këtë fundjav nga banesat e tyre të improvizuara pranë pallatit me shigjeta. Ky është ultimatum i dhënë sipas tyre nga pronari i trualit. Për këtë arsye ata po marrin çka mundin nga veshmbathjet e deri tek drasat e barakave për t'i vendosur në rrugë. Qëndrimi në qellë të hapur po riskon shëndetin e tyre dhe ekspert avokatit të popullit thanë më herët se nëse nuk zgjidhet situata, ata do të preken nga epidemia, ndërsa vetë banorët tregojnë se problemi më i madh është i të smurve kronik dhe i të sapo lindurve. Ja, pikërisht sot asnjë nuk na ka ardhur. Aq më keq që ja plaçkat janë gjithë për jashtë, shiu është turon të smur jemi. Nuk di çfarë rrugë zgjidhje marrim, nuk e di. Ne më mirë ti marrim të fëmijët i vrasim atje në rrugë ose ti djegim rena barake të çiçini. S'ka rrugë zgjidhje për neve. Ne jemi katër rrugë, ne s'kemi ka të shkojmë, nuk Po buni dorë shtetin ndaj nesh, po s'buni dorë shtetin ndaj nesh, ne jemi siç po e shef. Tu po bëjmë 20 vjet e kusur që jetojmë. Fondi ka hapur për ne sa duash, po ku janë? Kush i ka hangur? Asi dhe zhidhja. Ju kanë dhe nërdur që duhet të astroni vëndin? Po, ta një m'gabi ma duke porta, m'gabi shumë nga bluzë, m'zori jash me zorë. S'ke për ty më mrejnë janë këtanë. Po ta shumë janë veti 4 ta shumë e familje, ku do shkojnë ta shumë? Pa shpi, pa gjoj e tim, po unë janë pa ba, pa nanë. Që do bëj vetëm, ku do shkoj? Gabi shumë nga bluza, dirë jashtë ta mos fimë më mrejnë. Neve kemi kushtet të vështira. Me qenë që nga mbështet shteti, ne do bëjmë krim për fëmit e tonë. Unë e kam benzinë në shpi, do djekë fëmit me benzinë. I lutem qeverisë na vejdorë, na vejdorë, që mos bëjmë krim edhe ne për fëmit e tonë, se s'kemi ku t'i qoj fëmit e tonë. Muri rrethues vion të ngrihet nga ora në orë, dhe ata që dalin nga ky rrethim nuk mund të qëndrojnë brenda hapësirës, ndërsa ata që ngulmojnë të mos praktikojnë vendin nuk do të lejohet të dalin jashtë. Kjo i ka friksuar banorët, të cilët edhe sot thanë se janë gati të flijohen bashkë me fëmijët, nëse autoritetet vendore dhe ato qendrore nuk gjejnë një zgjidhje për shtrehimin e tyre.